Miqtë e mi ju përshëndes përsëri, jemi në hapësirën e fundit të emisionit tonë për ditën e sotme, si për herë në transmetim të drejt për drejt. Jemi në hapësirën e Mjekut, ku besoj shumë për jush kanë interes të na ndjekin, pasi ne çdo ditë marrim specialist nga më të mirët për t'ju dhënë këshillat e duhura. Sot do të flasim për organin e syrit dhe le të themi do të vazhdojmë një temë që e kemi lënë në emisionet e shkuara në vazhdimsi. Do të flasim për syrin dhe konkretisht për traumat perforative. Kam këtu pranë mjekun oftalmolog Rubin Topi. Mirëmëngjes Rubin, faleminderit që je këtu. Dhe zotin Nishant Taneja. Welcome. Në fakt keni bërë një dyshe e fortë tani dhe sa herë që vim bashkë gjithmonë trajtojmë çështje të rëndësishme, konkretisht se sot që do të vazhdojmë traumat. Në fakt ne kemi pasur takimin e fundit pas periudhës së festave të vitit të ri, ku folëm konkretisht për traumat që shkaktohen nga fishek zjarret, duke qenë se përputhesh me kohën. Ndërkohë që sot do të vijojmë me disa lloje të tjera të traumash. Çfarë janë traumat perforative, duke qenë se unë e bëra me dije si argument? Pra, e zaruam në periudhën që i përket fishek zjarreve, traumat nga fishek zjarret dhe ato që janë më të rëndësishme për të njohur nga publiku, prandaj e zgjodhëm sot të temë, janë traumat perforative, sepse pikërisht janë ato lloj traumash të cilat kanë komplikacione më tepër. Pra, kur themi traumë perforative e syrit, mendohet që globi okular, sepse e kemi shpjeguar në emisionet kaluara, syri është si një glob, pra si një sferë, pak a shumë. Pra, globi okular është i qarë, pra i perforuar. Pra, perforacion në Shqip është një qarje. E shpjegojmë, po. Dhe këto quhen trauma perforative, kur anatomia, kur globi okular ka pësuar një qarje. Atëherë, mund të sqarojmë pak sipas rrethanave si ndodh kjo çarje, ndoshta që si mund ta ndihmojmë ne veten deri në momentin që shkojmë në kontakt me mjekun, si trajtohen, ndoshta edhe si klasifikohen këto lloj traumash, sepse nuk e besoj që klasifikimi është i njëjtë për gjitha llojet e traumave perforative apo jo. Main causes or even a classification of the perforative traumas. Perforative trauma, main causes, they can be depending on the situation when the trauma happens. Most of the cases which come to us with perforation, they are chisel hammer injury, like they are hammering something and most of the time a piece of the iron goes in. And second type is the wood trauma. They are cutting the wood and piece of the wood damages the eye. And for children is playing. They are playing with dart guns or some iron particle or some thorn, wooden thorn. Third category is this, the type of trauma which are common. Pra, ato që hasen më shpesh, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën, janë traumat perforative që shkaktohen së pari nga një goditje, pra gjatë punës, në një ambient pune, nga një goditje me çekiç apo me diçka të ngjashme dhe një pjesë metalike, pikërisht nga forca goditëse, kthehet mbrapsht në sy dhe krijon këtë çarjen e syrit. E dyta është e njëjta gjë, pra më shumë në ambiente pune, por kur shkaktari është një copë druri. Pra dikush mundohet të pres dru me sopat apo me mjetet tjera pune, me një punishte apo në gjitha ambientet, sipas rrethanave, dhe kjo pjesë druri, kjo copë druri, në të njëjtën formë nga forca goditëse, kthehet mbrapsht dhe godet dhe çan syrin. E treta, e cila natyrisht ndodh më shpesh tek fëmijët, është nga lodrat. Pra, fëmijë me lodra të ndryshme, ju e dini, janë bërë dhe shpesher të njoftura dhe në median shqiptare, me këto pistoletat lodër, ka pas raste që fëmijët kanë dëmtuar syrin. Pra, mund të jetë plastik, mund të jetë nga rrethana më të ndryshme, nga lodrat e fëmijëve, një lodër prej druri, varet, që mund të dëmtojë syrin. For the classification of trauma, it's called as open globe trauma. There are 5 types for the classification. One is a lamellar laceration, in which not full thickness, but only the surface is involved. Second type is penetrating trauma, in which it goes in, but the foreign body is inside the eye. Third is perforation, when it goes in and comes out behind. One is retained intraocular foreign body, when foreign body remains within the eye. And the last one is with infection, endophthalmitis, when it causes infection also. The type of trauma. Pra, nëse bëjmë një klasifikim të shpejtë mjekësor, shkencor, janë 5 kategori. Është dëmtimi lamelar, pra ku nuk ka ndodhur çarja e plot e shtresave të syrit, po në një nga shtresat është dëmtuar pa perforuar globi. Është trauma penetrative
ku trupi ka penetruar dhe gjendet brenda në sy, trauma perforative ku trupi ka raste që të ngec, natyrisht gjendet brenda, ku trupi huaj ka perforuar komplet globin dhe del dhe nga krau tjetër i globit të syrit. Është dhe endoftalmiti, pra që është klasifikimi i fundit, më i rëndi, ku gjithë globi okular ka pësuar endoftalmitis ose infeksionin e globit okular. In our experience, like we are dealing with this type of cases in Albania for 5 years, in our experience, most common type of trauma is with foreign body. I think in percentages, almost 35% of the cases we get, they have a foreign body or a small piece in the eye. Very few cases they have behind in the orbit, they have perforated, and almost 20 to 30% cases of penetrating trauma have infection. So these group are important because immediate treatment is required in cases with foreign body and in cases with infection. Pra, nga eksperienca të paktën gjatë 5 viteve të fundit në Shqipëri me pacientën tanë, afro 35% kanë trup të huaj, pra trupi goditës, ndodhet brenda globit okular. Që mbetet atje. Po, një përqindje më e vogël, ky trupi huaj e ka perforuar dhe pjesën e brendshme të globit okular dhe gjendet mbas globit okular, pra ka kaluar tej, dhe natyrisht në një përqindje që mund të shkojë deri në 50% të gjithë këtyre rasteve, ndodh infeksioni kaq problematik që është endoftalmiti, pra infeksioni i globit okular. Mund të japim disa këshilla në këto lloj traumash që ju përshkruat në bazë të klasifikimit. Si duhet sillemi ne, le të themi, sepse duhet të dimë ta kapim situatën shpejt, si të veprojmë deri në momentin që paraqitemi tek mjeku? How to get an emergency situation and how to act in this case? Yeah, before that, how to prevent it. So the best thing is this type of unfortunate trauma, eye is very delicate. We should not allow it to happen. And most of the cases in our experience, which we see in our clinical practice, most of the patients who come, they are not actually working, they are bystanders. They are moving around and somebody hit and they're just watching and foreign body go. So most important is protection with some glasses, some protective. If you are in this type of surrounding, even explosives and places where hammer and drilling machines are working and somebody is cutting the wood, you are moving in an area where there are trees, branches. So to use protection, to be more careful, especially for children, to follow the age limit which is mentioned on the toys, not to let them play with the things which are beyond their age and beyond their knowledge. This is the prevention. Pra, shumë e drejt pyetja, përpara po përmendim si ti parandalojmë këto lloj traumash, patjetër. Duhet të dimë diçka që shumica dërmuese e pacientëve që vinë, ndoshta nuk janë vetë punëtorët, po janë persona shoqërues ose që kanë qenë duke kaluar rastisht aty gjatë punimeve. Po, kurioz që mund të kenë qenë afër. Pra, dikush ka qenë duke prerë me gur fleksibël apo duke goditur me çekiç, qoftë dru, qoftë një diçka metalike, dhe kjo prerje e vogël që është krijuar nga forca goditëse ka goditur personin, sepse shpesh këta janë dhe pa mjete mbrojtëse. Po. Se një person që punon ndoshta direkt e di që duhet përdori ndoshta natyrisht që njerëzit duhet të jenë koshent dhe mendoj shumica janë koshent që syri është një organ tepër delikat. Dhe punohet gjithmonë me mjete mbrojtëse. Këta persona ndoshta kanë qenë kurioz, kanë qëndruar afër dhe janë goditur nga kjo prerje e vogël që është krijuar në atë moment gjatë punës. Apo qoftë të kemi shumë kujdes instruksionet tek lodrat. Kur marrim lodrat e fëmijëve, çdo lodër kur blihet tregon se në çfarë moshe lejohet që të përdoret ajo lodër. Nëse ka copa të vogla, nëse ka përdoret për mosha më të mëdha. 3 vjeç, po. Patjetër janë të klasifikuara. Nëse nuk respektohen ato rregulla mbrojtëse tek fëmijët, fëmia mund të dëmtohet e syt. Po, sepse ka një papërgjegjshmëri për hir të moshës, kjo ku kuptohet. Patjetër. Unë desha të shtoj një kuriozitet sepse natyrisht jemi në një ambient shqiptar dhe hasemi shpesh. Unë edhe kur jam gjatë rojeve 24 orëshe në spitalin shtetëror, në QSUT, aty ka raste mund vinë mbi 10 persona në ditë, nga këta ne shqiptarët i quajmë ustallar, që punojnë me që kanë profesion, që punojnë me hekur, që presin sidomos për t'i dhënë forma të ndryshme apo për t'i sentuar me gurin fleksibël.
vinë, domethënë, ka raste mbi 10 raste në ditë. Sepse guri fleksibël natyrisht duke qenë dhe afër, ato xixat që krijohen, që janë mini predha shumë të vogla hekuri, ato bien të nxehta dhe me një forcë shumë të madhe bien dhe në shumicën e rasteve ngjiten në korne, në pjesën e jashtme të syrit. Shpeshherë këta e neglizhojnë dhe vinë me infeksione të kornes. Pasi ka kaluar, le të themi, disa ditë, kanë parë pastaj se si ka agravuar situata dhe drejtohen. Në këtë rast është ai që quhet dëmtimi lamelar, ai që tham në fillim, pra që shpeshherë nuk e ka preferuar gjithë stresën e globit, por janë jashtëzakonisht të shpeshta. Atëherë, cilat do të jenë masat mbrojtëse që duhet marrin këta persona që kanë të lidhur punën me këtë gjë? Prandaj edhe është shembull sepse duhet daltu, i përshtatemi ambientit shqiptar patjetër, dhe t'i japim këshillat. Patjetër duhet punohet me syze mbrojtëse. Vetë ky fakt që vinë ndoshta mbi 10 veta në ditë, tregon që këta njerëz e neglizhojnë këtë. Mbrojtjen. Nuk mbrohen. Nuk përdorin syzet mbrojtëse. Bile ka raste që e pranojnë dhe vetë që thonë, doktor, nuk e kam përdorur, thotë, syzet. Ose thotë, një moment i hoqa, më ra në fund fare, pra do të thotë që masat janë të neglizhuara në këtë rast. So for the treatment part, it is a type of emergency. It should be dealt as early as possible. If someone has an open globe injury, ideally recommended is within 6 to 12 hours, suturing should be done to close the globe. That is the first step. But like we classified the trauma, treatment also is according to the situation. If there is infection in the eye or if there is suspected foreign body, in these two situations, we need to be careful for the treatment part. We have to do some tests, ultrasonography of the eye and CT scan. These should be done before the suturing, not to suture once and then to think for, because treatment varies. And once these investigations are done, then to plan for the closure of the globe. Ka shumë mundësi pastaj veprimi me shumë urgjencë nga ana e personit të dëmtuar dhe familjarëve, që ta sjellin këtë pacient menjëherë tek mjeku specialist oftalmolog, tek kirurgu oftalmolog, sepse nëse ka një çarje të globit, pra nga këto trauma perforative, këshillohet, ideali është që kjo çarje të qepet, të suturohet. Të mos lihet e hapur, pra. Të suturohet në një periudhë brenda një 12 orëshi, idealisht, mundësisht domethënë. Kjo do të ishte më e mira. Po, më e mira, por ka një gjë më shumë rëndësi këtu, një detaj më shumë rëndësi. Nëse dyshohet që kjo predh që e ka goditur syrin ndodhet brenda në syr, pra ka një trup të huaj brenda në syr, apo shifen gjatë ekzaminimit që ka filluar të ketë shenjat e endoftalmitit, patjetër përpara se të bëhet qepja, këshillohet të bëhet ekografi e syrit, është një aparat i posaçëm që bën ekon e syrit, ose CT scan i globit okular. Mbasi verifikohet nëse ka trupin e huaj apo gjendja e infeksionit e tjerë, me këto ekzaminime, pastaj mund të kalojmë në procedurën e duhur në sallë, në bazë të asaj që shohim gjatë ekzaminimit. Vetë mund të bëjmë ndonjë veprim apo nuk duhet ta prekim syrin në raste të këtyre dëmtimeve që ne shpjeguam? The patient himself, before going to the specialist, should he do any act or anything? No, I think in open globe, if it is a very severe trauma, if you have some clean patch to close the eye, not with too much pressure, but to avoid any unclean thing from going inside, and to consult some place where the facilities for this type of treatment is available. E mira do ishte, thot profesori, që mos të bëj veprime të asnjë lloji përveç se vendosjes së një, po themi, garze sterile mundësisht, dhe pa shumë presion, thjesht për të mbuluar sipërfaqen e syrit e cila është e dëmtuar dhe ta mbrojnë nga faktorët e jashtëm që mund të jenë ndotjes ambientit. Të ndotjes patjetër, sepse mund ta shtojnë këtë infeksion. Shtojnë mundësinë që mund të fillojë mundësinë për të infektuar e tjerë. And for the treatment of open globe trauma is stepwise procedure. Is not one-time surgery or one-time procedure that we can repair and get this much percentage of vision. Step by step we have to do. Suturing is only one step, but suturing is the most important step. To close the eye with someone who is not trained for this purpose will have problems later on.
So they have to do the procedure with someone trained in ocular trauma, and based on this treatment only, we can proceed further for repair and for cleaning of the eye. Natyrisht trajtimi ka shumë rëndësi. Bëhet një trajtim shkallë pas shkallë. Njeri që paraqitet me globin e çar, globin e syrit të çar, natyrisht shkohet shkallë pas shkallë. Por veprimi imediat gjatë po e quajmë maksimalisht 12 deri 24 orët e para, i qepjes së kësaj plage dhe verifikimeve natyrisht që i shpjeguam përpara, është hapi më kryesor, pastaj fillohet me riparimet e gjithë shtresave të dëmtuara brenda syrit, qoftë deri tek retina, që është stesha e fundit dhe stesa nervore. Regjia mjofton që kemi një telefonat në studio, me sa duket një shikues ka një pyetje për ju. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Cili është shqetësimi juaj? Shqetësimi im është kam një të afërm të familjes. Po. Ka një problem në sy. Çfarë problemi? Ka një çarje në beben e syrit. Është çarje e lindur apo është shkaktuar nga ndonjë traumë? Është çarje që është shkaktuar tani më vonë, me fjalë jo e lindur. Ka 15 ditë që e ka kontaktuar, me fjalë në fillim fare ka pas një si dritë kështu ose miza, sikonte miza, dhe ka shkuar tek një mjek dhe ka bërë 3 herë rreze. Po. 3 herë rreze lazer. Po. Dhe prapja jep këtë si miza me fjalë. Po. Nëse bëhet fjalë që ka bërë rreze lazer, atëherë çarja mund të dyshuar në retinë. Faleminderit zonjë për pyetjen. Atëherë në bazë të informacionit që zonja na dha, ne do të mundohemi të japim një The lady on the phone is saying that he has a perforation. She says in the pupil, but this is not possible. From 18 days, has done laser treatment. Some trauma she had? No, recently has happened. He said sees like floaters and. I think some it's about the retina. It's not, yeah, so most likely she has some degeneration or some thrombosis in the posterior segment. Floaters indicate some type of trouble in the vitreous. So laser is done to close the weak areas in the retina. She has to wait for some time. Pra, logjikisht, nga shëndet që zonja tregon, për sa kohë është bërë lazer, kemi të bëjmë me probleme të retinës. Këto si miza që shikon ka të bëjnë me, që kemi shpjeguar në emisionet të kaluara, pra globi është i mbushur me një gjel të tejdukshëm, globi i syrit. Ky gjel i tejdukshëm, që është i tejdukshëm si uji, mund të jetë turbulluar. Dhe shkakton këto si njolla si miza që duken, mund të ketë pasur një tromboz apo një degenerim të retinës e tjerë dhe është trajtuar me lazer. Logjikisht kjo është. Po, normalisht mund të çar bebe asyrit për 18 ditësh. Po, normalisht ky veprim që ka bërë zonja me lazer është i drejtë? Mendohet nga ato që thot, mendohet që po. Is this laser treatment right? I think from what she says. Cannot tell. Nuk mund ta themi sepse pa parë nuk mund të. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Alo, faleminderit që po telefononi. Po, ju dëgjojmë. Alo, jeni në linjë? Mund ta bëni pyetje. Klinika. Jo, nuk jemi klinik. Jo, nuk jemi klinik, jemi në një emision transmetim të drejtë për drejtë. Me sa duket ka ngatruar, ka kujtuar se duke parë numrin e telefonit do të lidhe me një klinik. Atëherë vazhdojmë me llojet e trajtimit që po shpjegonin pak më parë në bazë të klasifikimit të traumave. Yeah. So in cases in which there is a foreign body in the eye, those cases need more complex treatment. And in today's advanced techniques of treatment, we don't follow wait and watch. So normally if the patient has access to a retina specialist, we do full treatment together to close the wound, to remove the foreign body, to do the repair also. That is the best approach, and that gives the best possible results. Po, një fjali të fundit sepse se kemi parë kohën. Po, në rastet shumë të rëndësishme që ka një truptue brenda, duhet patjetër një specialist mifil të retinës, një kirurg të retinës, vitreretine, pra i cili gjatë ndërhyrjes edhe heq trupin e huaj,
edhe riparon gjithë dëmin dhe shtresat dhe mbyll në fund fare plagën. Dhe ndiqet natyrisht. Po, ne sigurisht do vazhdojmë në emisionet të tjera të ndihmojmë shikuesit në lidhje me këtë temë dhe me tema të tjera. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Falenderoj dhe shikuesit që na ndoqën në këtë hapësirë të mjekut edhe sot në emisionin ton Rreze Dielli. Faleminderit që ishit me ne.